Ministre e drejtësisë Etilda Gjona i ka takuar në Bruxelles komisionerën Vera Jourova, e cila ka vlerësuar reformën në drejtësisë si revolucionare dhe shumë të guximshme. Komisionerja Jourova shpreu bindjen se kjo reformë do të mbetet një ngjarje historike në zhvillimin e Shqipërisë. Ajo e siguroi ministren Gjonaj për mbështetjen e Komisionit Evropian në zbatimin e reformës, si dhe inkurajoi atë për të ecur me ritme sa më të shpejta në këtë drejtim. Ministra Gjonaj në përgjigje të interesimit të komisioneres foli për mënyrën se si institucionet e reja të drejtësisë do të jenë të pavarura nga ndikimi i politikës, kjo si rezultati i mekanizmave të ngritura që garantojnë pavarësinë e organeve të vettingut.